Jemi kthyer me energji shumë të mirë. Jemi kthyer me atë të vyrën tonë. Me? Me regjinin, me regjinin mirë më njës. Mirë më njës. Gëzuar 2024 ne të kemi uruar të djelen që lam pas, por ja ku jemi, Rita kohemi në studion tonë. Nuk suen ulimet para prakisht, në datë 31 ishte 31, nuk ishte ulimi. Vit të bukur. Dhe gëzim. Se si mdukenin, por që gjithsesi më të rritur, më të bukur. Ashtu. Asnjëra pra. Nga gjëra që the ti pra, ashtu thash. Jo asnjëra. Vit të mbar, vit kështu të paqtë dhe vit që gjithsecili të ketë mundësi të arrijë ato çfarë ka objektiva, çfarë objektiva që ka vendosur vetes ato çfarë ëndrash ka. Kështu që nëse shfrytëzohet siç duhet dhe me shumë pozitivitet i kemi të gjitha mundësitë që ti marrim maksimumin këtij viti. Megjithatë, kemi folur gjatë për përmbledhjen, le të fokusohemi pak tek janari. Sot japim një shije se si është janari. Ka një cikli rënor të vetën, datën 11 hënën e re te pritjapi, po datën 25 kemi dhe një hënë të plot të këluanë, gjë që ka të hiperbolën e vetë, se janë të dyja shenjat të cilat kanë dominancë, që gjë dhe hëna do tjetë dominante, që do t'jemi pak të kujdesim në interferimin e grindjeve, apo pushtetit, apo të formës, se si duham të pozicionohemi në pjesën emocionale, brënda mureve të shtëpis dhe brënda familjes. Dhe pjesa e parë në fakt deri në datën 11, do të duhet të korrigjoj problematikat që ne mbartëm nga fundi dhe dita pare 2024, kështu që pjesa e parë na jep mundësinë për të korrigjuar ato çfarë duhen korrigjuar në raportet njerëzore. Pjesa tjetër, duke qenë që në datën 5 kemi kaloi nesër, domethënë kalon Marsi tek Britsjapi, kemi në datën 13 futet Mërkuri te Britsjapi dhe në datën 23 e futet edhe Venusi po tek në shenjën e Britsjapëve, kështu që kemi një vendosje të trefish do të thosha deri ditën e fundit edhe pse ka disa momente të cilat janë shumë interesante gjatë muajit. Është data 18-19 janarit që ka një vendosje shumë të fortë të Marsit edhe të Uranit, gjë që bën të mundur që disa ose ata që kanë vetbesimin e lartë, shëndet, të kenë mundësira që të marrin iniciativat duke shfrytzuar që momentin e parë të 2024-s. Nxiti jashtëzakonisht shumë mbar mirë dhe për gjëra që i rezistojnë kohës, janari në mesin e tij, për çështje që përkasin biznesit, për çështje që përkasin punëve të shtetit, por njëkohësisht edhe për të zgjidhur këto çfarë detyrimesh ekonomike apo për të filluar atë rrugtimin për vendosjen në një vit të drejtë të çështjeve që lidhen me ekonominë dhe me ligjin. Pra, këto çështje se si mund të kombinojnë edin vetë ata se nuk është se jam marrë ndonjëherë, por që kur për çështje që kanë vend edhe ekonomia, edhe ligji apo rregullat apo mund të jetë tatimat, mund të jenë këto rregullimet e TVSH-ve të tyre, pra, është një moment shumë i mirë për të korrigjuar, për të rregulluar. Gjithashtu Venusi tek shigjetarët në pjesën e parë jep mundësira shumë të mira, të paktën deri në datën 5 ka dhe Marsin aty, kështu që gjithë problemet që kemi krijuar në shtëpi. Nga data 5 deri në datën 20 na jep mundësinë për lëvizje, për udhtim, për të ndryshuar gjërat në stilin e jetës, në mënyrën e jetës. Është një periudhë në cilën do të dëgjohet çuditërisht shumë pjesa shtëpi, pra, ose ndërimi të shtëpive, ose lëvizjeve të shtëpisë, ose ndërimi të vendit, që mund të lidhet me studentët, por jo vetëm, se nuk është tamam vetëm për studentët, se studentët normalisht e kanë kohën e tyre që do lëvizin, por është një çështje shtëpish ose ndërimi adresash, e cila favorizohet shumë dhe që do dëgjohet shumë shpesh, dhe gjithashtu ky Venus ndihmon edhe për ata që janë në kërkim të, sepse duket sikur hyrja e tij po me Saturnin, po edhe me Uranin në brendësi të muajit dikur e datës 19, jep mundësira edhe për njohje të reja. Pra do të thosha me përjashtim të ditëve të para, nga data 5 dhe në vazhdimsi, minimalja është shumë produktiv, ndërsa në rastin më të zakonshëm ka një intensitet të përditshme që nuk justifikohet me janarin, sepse janari zakonisht nuk është se na ndihmon shumë për të ndryshuar ritmin e përditshmes. Pra shkon në rrjedhën e ndryshimeve që kemi bërë në fakt që nga vjeshta e një viti më parë. Tamam sprindi dhe vrapi përshpejtohet gjithmonë në mars. Megjithatë, ky janar i jep mundësinë që 2024 të shfrytëzohet maksimalisht për nisje të reja iniciativa, të reja për ata që duan të tilla.
konkretisht shenja e dashit, Marsi tek Briciapi është shton jashtëzakonisht shumë impenjimet, pjesa më e madhe e tyre. Pavarësisht se rezultati, produkti do të jetë shumë herë më lart nga çfarë presin, lodhja që do të mbartin apo që do të ndajnë me të tjerë duket sikur do kërkojë më shumë kohë se sa janari. Pra shtohen detyrimet, shtohet vrapi, shtohet rezultati, shtohet produkti. Venusi dhe shigjetarët i shkon shumë edhe për të bërë këmbime apo lëvizje të ndryshme. Është një Venus shumë produktiv në fakt dhe shumë pozitiv edhe në çështje që kanë të bëjnë me ekonominë në përgjithësi. Pra nuk lidhet drejt për drejt me jetën e tyre personale, sesa me xhepin, me ekonominë dhe me imazhin, imazhin profesional. Pra të treja këto të duhet të shfrytëzojnë maksimalisht. Pika e dobët është vetëm ditët e para dhe ditët e fundit ku dominon lodhja, dhe sidomos ditët e fundit, datën 29 të janarit deri në datën 31, do të duhet të jenë pak shumë pak të kujdesshëm me veten e vet, me ftohtit e momentit dhe kohët e momentit, duke qenë që do të tranzitore edhe Plutoni në familje që është afër diellit të tyre, pra ka interferenca me diellin e dashit. Kalojmë tek demat, të cilët Marsi te Briciapi është më i mirë organizuar, është më i qëndrueshëm, u shkon për shtat, është ka rezultatin e dur, pa ju dashit të vrapoj shumë apo të marri përsipër më shumë gjëra. Megjithatë, është një Mars i cili do të favorizoj shumë kur të vëjë dhe Merkurin datën 13 për të menaxhuar situata ekonomike, duke qenë që Jupiteri është kthyer në të drejtë, që në datën 31 nuk do çuditesha që një pjesë e mirë demave, sidomos të lindurit në 10 ditën e parë të shenjës së demit, të kenë përmirësime të ndjeshme edhe në lëvizjet apo në pagat e tyre, apo në shpërblimin e punës, apo në shpërblimet në përgjithësi që presin nga puna, nga ekonomia apo nga statusi. Pra ka një fillon me një përmirësim të ndjeshëm të situatës profesionale. Megjithatë Venusi dhe shigjetarët nuk është një pozicion i mirë për ta, për jetën personale, kështu që ndoshta duhet t'i lënë analizat për më vonë, kur Venusi të kaloi te Briciapi, se është më miqësor, më afër tyre, por jep edhe përgjigje që mund të rezistojnë kohës më gjatë, ose vendimet, ose çfarë themi, i rezistojnë kohës. Dhe kjo ndodh datën 23 të janarit. Binjakët me grindje kanë filluar vitin dhe në fakt janë nga lodhja apo nga pikpyetjet apo paqartësitë e mbartura ndër vite, se nuk janë as tamam të 2023-shit, sepse 2023-shi ishte një hap më sipër që kishte nisur përmirësimi që nga 2021-shi në shtator tetor, kështu që gradualisht do të vi maj, do të kenë planetin e fatit tek vetja, kështu që përmirësimin e plot ose ato iniciativat e mëdhaja apo ndryshimin rrënjësor për ta shprehur me gojën plot se sa mirë janë, do ta ndjejnë në gjysmën e dytë të 2024-s, edhe pse janari u jep mundësinë për sa kohë Venusi është aty që të mund të rregullojë jo vetëm humorin, por edhe të jetën të tyre personale dhe ata që duan të sqarojnë, të qartësohen me njerëzit që kanë përballë, por gjithashtu edhe hëna e plot, pavarësisht se është pak e egzagjeruar për binjakun, i jep mundësirat edhe pjesa e parë e vitit 5-20, por edhe pjesa e fundit e muajt, edhe pjesa e fundit e muajt, t'i japi mundësinë që të korrigjojnë, të rregullojnë, të kërkojnë, të flasin për çështje që përkasin emocionit dhe mënyrës se si ndjehen në raport me njerëzit që i rrethojnë në ambientet e tyre familjare, dhe sidomos nëse janë adoleshentë dhe të rinj, të gjejnë mënyrën të komunikojnë me prindit për gjërat e tyre praktike apo për çështjet e tyre të rëndësishme. Është shumë e rëndësishme që të komunikojnë, por me një komunikim të rrumullakosur nëse flasin për fëmijët, sepse Merkuri te Briciapi është pak më drejt për drejt se ç'duhet, është pak më zhveshur nga emocioni, është i sinqert, është i vërtet, por jo gjithmonë jemi gati për të dëgjuar, ose e vërteta është shumë e rëndësishme kur vinë but në veshin e sidomos të moshës 20, 15, 16, 20, 25. Kalojmë tek gaforia, të cilët gjë e parë që sjell ky Mars përballë bashkëpunim më të mirë. Pra që në 6-mijorin e parë, që në muajin e parë, kemi përmirësim të ndjeshëm të mënyrës se si do të ndjehen në raport me njerëzit që punojnë. Kjo e thën kjo duke qenë që dhjetori ka qenë shumë i agravuar dhe ndoshta ka pasur momente që janë ndier gati të shpërthejnë në situatë në ambientet e punës për situata jo detyrimisht serioze, dhe kjo e ka bërë që të mbartin shumë lodhje nga dhjetori deri në datën 5. Mbat nga data 5 dhe në vazhdimsi ardhja e Marsit do e bëjë më stabil, më të qëndrueshëm edhe mënyrën se si ndjehen, por edhe mënyrën e komunikimit. Ardhja dhe e Merkurit në datën 13 të janarit do ta bëjë shumë të thjeshtë edhe të ndarjen e shqetësimeve apo çfarë duhen korrigjuar, apo çfarë duhen rregulluar
këtë pjesa e punës. Kujdes shumë pa kujdes ditën e sotme në të gdhirë të datës së nesme, duke qenë që Marsi është tranzit dhe e thën kjo për të lindurit në ditët e fundit të shenjës së gaforës, sepse mund të dalin problematika të vogla në lidhje me lëvizjet apo me shëndetin e tyre apo me gjëra shumë të vogla. Në fakt, kështu që gabim bërë atë që e thash. Ndërsa për sa i përket Venusit, Venusi te Briciapin do të bëjë të mundur që të japin drejtim përfundimtar vështirësive që kanë pasur në raport, për këta që kanë pasur një raport prej 2 vjetësh, nuk ndihen mirë, do marrin vendim. Pra, ajo që është e rëndësishme është që do ndajnë në mendjen, si për të qenë po, siç duket në vazhdimsi, si për të qenë jo, por jo të formës së prerë. Kështu që kanë tendencën për të marrë vendime që shumë mirë bëjnë në fakt, duke qenë që kanë pasur luhatje shumë të forta dhe një pjesë të mirë të kohës së 2022-shit dhe 2023-shit ja u kanë marrë pikërisht pikpyetjet që kanë të bëjnë me emocionet e tyre. Kalojmë tek luanët, të cilët ndoshta e kanë, domethënë, të paktën për sa i përket Marsit, mënyra se si do të prodhojnë në krahasim me lodhjen, ndoshta do të quhen edhe më të favorshmit, sepse duket sikur rezultati përfundimtar të vinë pak më thjesht, vinë pak më lehtë, ose nuk e ndjejnë veten. E ke parasysh kur me shumë pak punë vlerësohen më shumë se ç'bëjnë dhe kjo jep një ndjesi dhe të fatit, po edhe të lehtësisë, por edhe për karakterin e luanit duket sikur do të shkojë shumë. Pra, pjesa e ekonomisë, vlerësimit, shpërblimit në krahasim gjithmonë flasim atë çfarë punojnë. Për sa i përket Venusit dhe Kshigjetarit, kanë të gjitha mundësitë që të jenë në qendër të vëmendjes dhe janë shumë mirë, komplet ndryshe nga çfarë ka qenë pjesa e mbylljes së dhjetorit, do të jetë janari, nisur që nga dita e sotme në fakt, sepse ka një tendencë për të rregulluar çfarëdo lloj gjëje që duhet rregulluar në raport njerëzore në familje dhe ka diçka shumë të mirë në familjen e tyre, pikërisht në datën 10 me 13, në datën 13 me Mërkurin te Briciapi, duket sikur vinë në origjin dhe janë vetvetja, kështu që kanë të gjitha mundësitë që të shprehen si duan, por këtë periudhë janë të ngrohtë dhe është një ngrohtësi që do të shprehet, do të tregohet, do të ndihet nga gjithë familjarët apo njerëzit me të cilën do ta gjejnë veten gjatë muajit janar. Kalojmë tek Virgjëresha. Nëse ka në plan të riorganizohet në raport me njerëzit që punon, me bashkëpunëtorët, me bashkëpunëtorët të rinj, me lëvizje të reja, me ujdi, do të duhet të shfrytëzoj maksimalisht periudhën 13 të janarit deri në datën 23. Është një periudhë shumë e mirë në fakt për të ripozicionuar me të tjerët në raport me profesionin, për të rritur apo korrigjuar pritshmëritë e 2024-s. 2024 për pjesën e parë do të jetë shumë produktive për sa i përket punës, ndërsa për sa i përket jetës personale nuk është në pikën më të mirë, nuk është në fazën më të mirë, të kujdesëm pak të lindur në 10 ditën e parë të Virgjëreshës me fizikun e tyre, ndërsa të tjerët do të duhet të presin fundin 23 dhjetorin, 23 janarin dhe në vazhdimsi për të ndryshuar edhe gjërat në jetën e tyre personale apo dhe në raport edhe me fizikun edhe me veten e vet. Kalem të peshorit, të cilët çuditërisht të paktën deri në gjysmën e parë të 12 janarit të 2024-s do ta gjejnë veten të rrethuar me njerëz që i duan apo që duan, pra duket sikur do të jenë në mes të familjes apo me njerëz të familiarizuar, pavarësisht ritmit të punës që nuk ose do të jetë i pakët në fakt. Pra, ritmi i punës do të ketë detyrimet e veta, do të kërkoj kohën e vet, por që gjithsesi kanë tendencën që mbas pune të gjenden në një atmosferë të tillë. Dhe mirë do bëjnë në fakt, sepse do t'i ndihmojë shumë që të ndihen shumë mirë, me vetbesim shumë të lartë dhe shumë të sigurt nga 2023-shi, i cili lodhi shumë sidomos nga mesi i korrikut deri në fundin e vet. Ndërsa çështjet më të rëndësishme të që do të nxjerrin në sipërfaqe janarin, është çështja që përkasin emocion. Pra, pjesa e parë 2024-s për peshoren i e buzqeshje dhe i ka të gjitha mundësit për të guximshmit e peshores për të marrë më të mirë në drejtim të emocioneve të tyre. Kështu që nisur që nga momenti që flasim deri në datën 23 e kanë të gjithë mundësin që të mund të ta shfrytëzojnë për mirë apo të mund të ndryshojnë çfarë duan të ndryshojnë në drejtim të jetës së tyre personale dhe erotike. Kalojmë tek akrepat, të cilët për sa i përket pjesës së parë, Marsi te Briciapi, Mërkuri te Briciapi shkon shumë, ka një hyrje të fortë, do fakt sepse është Mars Mërkur, është Saturn tek Peshqit dhe Urani te Dema që është bavë ballë tyre, të cilat do të jenë shumë të forta në bashkëveprimin e tyre nisur që nga mesi muajit janar. Kjo do të bëjë të mundur që të kenë pozicionime të ndryshme apo propozime të ndryshme apo rritura të forta që cilat do të hapin rrugën drejt ambicieve të 2024-s. Pra janari, edhe pse është viti i parë dhe themi ka kohë 2024, për akrepët do të rezultojë një gur shumë i rëndësishëm për ta shfrytzuar maksimalisht dhe do të tregojë dhe fiks edhe tendencën edhe shijen, por edhe çfarë
mund të presim eksakt nga 2024, pra janar do të rezultoj shumë i rëndësishëm për çështje praktike për akrepat, ndërsa për sa i përket qigetarëve, kanë Venusin tek vetë që datën 30 dhjetorit do të duhet në pjesën e parë deri në datën 20, që është pothuajse 2/3 e muajit, do të duhet të shfrytëzojnë për të rregulluar çështjet emocionale dhe problematika që kanë pasur të mbartura që nga dhjetori 2023, në fakt që her pas here 2023 pati momente të tilla siç ishte shkurti prilli, fundi i gushtit dhe fundi i vitit, në të cilët i vendosin pikpyetje apo i lodhi nga pikpyetjet në jetën në çift, në jetën familjare, në raportet e tyre familjare, në fakt jo në raportet e reja. Disa e kanë të gjithë mundësitë të marrin propozime të mira, ndërsa disa të tjerë do të vendosin pikat mbi i dhe mirë do të bëjnë në fakt, dhe kjo do të ndodhi që pa ardhur data 12 që i bie që në ditët në vijim. Ndërsa për sa i përket mënyrës se si do të ndihen me çështjet praktike, është muaj mirë në fakt, edhe pse lëvizje duken sikur kanë qenë të planifikuara apo të nisura apo të diskutuara dhe më parë. Pra, çfarë do të prodhojnë, me çfarë do të merren, duken sikur kanë i njohin dhe i dinë që nga dhjetori i 2023-shit. Kalojmë te Bricapët, të cilët për sa i përket janarit, zyrtarisht është muaj i tyre. Por edhe nga pjesa yjeve, duke qënë që kanë, do të kenë Marsin nesër, Mërkurin në 13, Hënën e re aty, do të kenë edhe Venusin në fund të muajit, kështu që i kanë të gjitha mundësit për ta shfrytzuar dhe për të qënë kryefjala e 2000, për 2024 ma janari tyre, kështu që për 2024 do të jenë realisht në gjatë janarit në kryefjalën apo në pikën e tyre më të mirë dhe më të fort. Janë të favorizuar shumë, jo vetëm nga vendosja e diellit, por nuk është do të mungoj ankesa, por do të merren me kaq shumë gjëra dhe do të shtrohen kaq shumë gjëra që më duket sikur si rezultat final, sikur 1/3 e punës së vitit do të marrë forum gjatë janarit. Pak shumë pak kujdes në këto ditë në cilë ndodhemi me ftofit e momentit apo me virozat e momentit, vet apo para arsit e tyre. Kalojmë tek ujorët, të cilët në fakt edhe ujorët do të duhet në pjesën e parë të janarit të bëjnë çështë mundur, të ushqejnë mirë, të bëjnë një kontroll, të bëjnë një diçka në lidhje me fizikun e vet. Pra në këto ditë që jemi deri në datën 13, do të ishte mirë që t'ia dedikonin fizikut të tyre. Në çfarëdo lloj forme, si për ta marrë me të mira, si për të shlodhur, si për ta sofistikuar apo për ta kontrolluar. Ndërsa nga data 13 dhe në vazhdimsi, do të mbyllin me sukses çfarë detyrimesh kanë për të mbyllur në lidhje me ekonominë apo me objektivat profesionale, sepse shumë një pjesë e mirë e ujorëve do të merre me detyrimet profesionale të mbartura nga 2023-shit. Ndërsa për sa i përket Venusit, Venusit e shigjetarët i ndihmon shumë më tepër se sa Venusit e Bricapit në fakt, sepse Venusit e Bricapit do të nxisin më tepër atë pjesën të ndjerit si në distancë apo si kurse mungesën e kohës, pra do të ndjeri në sipërfaqe çfarë mungon dhe jo çfarë kanë, ndërsa për të shijuar do të duhet të shijojnë më shumë dhe nëse duhet të korrigjojnë diçka të shfrytëzojnë për sa kohë Venusi është tek shigjetarët. Kalojmë tek u peshqit, të cilët edhe peshqit kanë Saturnin me vetë, do bëj hyrje të forta si me Marsin dhe Bricapit që në 2 gradë bie që të jetë mbas një 3 ditë gjysmë 4 si me Uranin, kështu që do të ishte mirë që edhe peshqit të kenë të nxisin veten për të marrë iniciativa për të korrigjuar çështjet të profesionit. Një pjesë e mirë e peshqve do të marrin deri nga data 23, atyre që kanë vite ose kohë në raportet personale, do të marrin propozime martese apo fejese dhe duket sikur e nisin vitin me mendime të kësaj natyre ai grup i peshqve, ndërsa për sa i përket kujdesit është ajo që thashë dhe borujorët, duke qenë që kemi një lëvizje në një moment biles ditë e para, ditë e fundit të janarit edhe ditë e para të shkurtit do kemi Marsin tek ujorët dhe gjithashtu do të kemi edhe do të shkojë dhe Plutoni aty diku ose më do jetë Plutoni, do shkojë dhe Marsi diku nga data 10 dhe do të jenë në hyrje të fortë me Saturnin tek peshqit. Kështu që është një moment që shëndeti do të duhet të rezultojë shumë i rëndësishëm edhe për peshqit. Megjithatë, rëndësinë më të madhe do të japi këto ditë në të cilën ndodhemi për ta mbrojtur dhe për ta rregulluar. Një muaj të bukur, një vit plot dashuri dhe plot rezultat, nuk di, do me thënë në të përdiqme do t'jemi këtu, por që gjithsesi të vendosim pritshmëri të mira dhe të larta, pavarësisht se çfarë dëgjojnë nga unë apo nga kushdo që përpiqet që të bëjë të njëjtën profesion. Kështu që pritshmëri të larta nga vetja.
Kjo është këshilla jote. Faleminderit shumë Meri. Urojmë shumë që të jetë një muaj i mbar për gjithë, muaj i mbar edhe për ty Meri. Është muaj produktiv, produktiv. Pra, çuditërisht duket sikur mbart shumë nga gjërat që do të duhet të kishim përfunduar nga 2023-shi dhe do të zgjidh, do të përshpejtoj dhe çështje që presim deri nga marsi. Pra është një muaj që do të bashkoj shumë energji për çështje të profesionit apo të punëve apo të çështjeve të ekonomisë, me çështjet praktike, domethënë. Pra, nga një muaj produktiv të bëjmë maksimumin që ti marrim më të mirën këtij muaji. Meri, faleminderit. Faleminderit shumë për kohën. Gjithmonë kënaqësi. Ne vijojmë më tej. Shkëputemi dhe rikthehemi pas pak.